Kryeministri i vendit Albin Kurti në plëmë është takuar me kreun e PDK-s me Mbli Krasnishi, në cilën prezenti ishte Moza Kusari nga LVV dhe Abelard Tahiri nga PDK. Pas takimit ai është deklaruar edhe për media. Kurti tha se në takim u diskutua për zgjedhje të reja dhe sipas tij, stina më të përshtatshme për mbajtjen e tyre janë pravera e vjeshta, por për caktimin e tyre tha se pret bashkëpunim opozitën. Diskutuan edhe për situatën në përgjithësi dhe sa i përket ECS në Kosovë, për integrimin ndërkombëtar dhe sa i përket mundësisë për zgjedhje të reja në ardhmën e afërt, ku dihet që unë tashmë kam hyrë në vitin e fundit mandatit të qeverisës. Ata e kanë përcaktuar kandidatin e tyre për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme. Zgjedhjet e radhës janë çështje të muajve dhe jam interesuar të diskutojmë me PDK-n, LDK-n dhe AK-n, se cila është sina më e përshtatshme për zgjedhjet e radhës. E dim që në përgjithësi është pranvera ose vjeshta, tha Kurti para medjave. Motej i tha se i duhet bashkëpunim opozitën sepse konsiderojmë që është çështje interesit përgjithshëm. Diskutuam çështjet e aktualitetit politik, por me theksë veçantë tek agjenda legjislative. Ne i kemi 13 marrëveshje ndërkombëtare, të cilat janë në pritje për të votuar. Dihet që nuk mjafton shumica e thjeshtë, ka thënë motej kryeministri i Kosovës Albin Kurti.